Mbroma të nderuara zonja dhe zotrin, në 20 shkurt të vitit 1991, shqiptarët rrëzuan monumentin e Enver Hoxhës në zemër të Tiranës. Në këto 23 vite që kanë kaluar, shqiptarët dhe Shqipëria duket se nuk ka pasur kohë për shkak të sfidave dhe vështirësive të tranzicionit të merret me të shkuarën e saj. Ndaj sot ka pasur shumë mënyra për ta përkujtuar këtë datë. Disa kanë protestuar, të tjerë kanë reflektuar, të tjerë ndoshta kanë evituar ta bëjnë këtë reflektim pasi nuk është shumë e lehtë të shërosh apo të kuptosh çfarë ka ndodhur në të shkuarën. Qëllimisht kam zgjedhur një të ftuar sot që mendoj personalisht që e njeh Shqipërinë dhe na njeh ne shqiptarët, ndoshta dhe më mirë nga që njohim ne veten, pasi shpeshherë është vështirë të jesh realist kur ke dhe emocione të qenurit shqiptar. Ja i ftuarin personte. Florian Raunig, ambasadori i OSB-s në Shqipëri prej 1 tetorit 2013, ka ardhur për herë të parë në Shqipëri në vitin 1990 si vullnetar dhe prej atij momenti ka mësuar gjuhën shqipe, zakonet dhe ka zbuluar Shqipërinë, por ja dedikon edhe karrierën diplomatike. Ka shërbyer edhe si ambasadori i Austrisë dhe mund të konsiderohet si një nga njohësit më të mirë të Shqipërisë, një vend që vrapon shpejt, i mrekullueshëm dhe plot kontraste. Presidenti Nishani ka akorduar medaljen e mirënjohjes për kontributin në marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Austrisë. Mbroma, ambasadoroni, mirë se erdhët sonte në Tonight. Mbroma, faleminderit për ftesën. Ju përshkruva me fjalë që janë realiste, e ndjeni veten që jeni një nga njohësit më të mirë të Shqipërisë? Nuk e di, janë shumë lafdrime, po kam nuk e di, është lafdrim të njohësh mirë Shqipërinë. kam një kohë mjaft e gjatë që unë po shoqëroj, themi, Shqipërinë në këte 20 vjetë të kaluar, dhe po, kam një njohëri. Ardhja juaj e parë ka qenë në vitin 1990, kur pak të huaj vinin në Shqipëri? Pak të huaj, po, unë kam qenë antarë të një delegacionit kulturor, unë kam qenë fotografi të kësaj delegacionit, të ishim në kurik të 90-jetës edhe kemi parë si dëshmitar në gjarjet që ka ndodhur në Sheshin Skënderbej edhe pastaj të parë që janë futur në ambasadat. Qëndruat gjatë në atë vizit të parë? Jo, ne ishim dy javë, edhe këte ishte, themi, ngjarja e fundit, apo edhe pastaj ishim dhe detyruar dhe largohemi nga Shqipëria, sepse askush e ka ditur si po zhvillohet dhe nuk kemi pas më mundësi për të punuar në këtë kohë, dhe kuptohet që dhe gjithë ishim shumë emocionuar. Sepse ku je brënda të kësaj ngjarjes, nuk djetë si po zhvillohet, që po ndodhet, është... Patë shenja të shqiptarët që ishin gati të arëzonin regjimin dhe filloi ajo lëvizje për të ndarë përfundimisht me komunizmin? Po mi, shenja të ishin, po ne ishim ka jashtë edhe me pak njohuri, nuk e kemi ditur si të jetë reagimi i regjimit, si po shvillohet, janë mjaftë të fortë për të bërë një revolucion, apo jo, përndaj ku je nga jashtë në një vënd, në një botë tjetër atëherë, nuk kuptohet shumë mirë çfarë po ndodhet, dhe kemi parë, ishim dëshmitarë, por pas tani e dim më mirë. Se çfarë ka ndodhur, sigurisht. Çfarë ju ka bërë më shumë përshtypje në vitin 90 në Shqipëri? Përshtypja ishte, themi, kontrast me botën e jashtme. Këtë ishte si një planet tjetër, apo si një botë tjetër, edhe, themi, dëshirat e njerëzve për të hypur në kontakt me ne, po ishte vështirë atëherë, sepse ne nuk kishim mundësi të hapim kontakt të lirshëm, të bisedojmë me njerëz të lirshëm, sepse ishim gjithmonë të mbrojtur, të survejuar nga sigurimi. Po këte më kalon një përshtypje të madhe, ishte një botë tjetër, krejt tjetër, plus, themi, etje njerëzve të hapin një kontakt, të flasin me ty dhe shikojnë. Prej ati momenti, qëfar ju ndodhi me Shqipërinë dhe me Shqiptarët? E pëlqyet si temperament, si karakter? Pse u intriguat ai shumë sa të mësoni dhe gjuhën më pas? Si erdhi kjo? Nuk e di, ka ndodhur. Janë rastet e jetës që pas... Unë jam këthyrë në 90-jetë në ishin, kam për një kurs gjuhës Shqipërë, sepse atëherë në 90-jetën kam thënë, unë duhet të këthem në këtë vënd, të këthem në këtë vënd, të shikoj edhe një, po ku të jetë i lirë, që mund të levizi i lirë shumë dhe mund të flasë më njësë. Atë kam për një kurs të gjuhës Shqipërë, dhe pas taj
ka vazhduar në 90 edhe prap në 96 deri 2002, pastaj 2009, kështu ka zhvilluar. E keni kërkuar ju Shqipërinë apo ka qenë fati që ju ka sjellë në Shqipëri her pas here? Duket që është fati, nuk e di. Po ishte edhe interesa për vendin, pastaj kam zhvilluar një njohuri për vendin, pak njerëz se kishin atëherë, kështu është zhvilluar, themi, madhënje me Shqipëri. Unë në fakt, për shkak të profesionit, në këto 20 vite kam interesuar shumë ambasador në Shqipëri, po më është dashur të flas në gjuhën huaj. Ju jeni pari ambasador në këtë rast i Organizatës për Sigurimin dhe Bashkëpunimin Evropian, me cilin unë flas shqip dhe nuk ka kënaqësi më të madhe. Ja u çmojnë shqiptarët kur ju komunikoni shqip me ta, çfarë si reagojnë? Po mirë, është janë shumë, ndihen shumë të ndërruar nëse ka një huaj që flet në gjuhën shqipe. Është gjithmonë problem në Shqipëri të mësosh gjuhën shqipe, sepse shqiptar flasin shumë gjuhë të huajt, duhet të kesh kohë për të mësuar, po nuk jam i vetmi diplomat që flet gjuhën shqipe, ka edhe të tjerë që flasin mjaft mirë. Po, diplomat edhe modest, po do të flasim për këto në vijim. Ka një perceptim në Shqipëri që ne shqiptarët, për shkak ndoshta edhe dobësive dhe atyre problemeve tranzicionit që folën pak më herët, kemi një sens inferioriteti ndaj ambasadorëve, ndaj huajve, dhe shpesh herë edhe ne gazetarët qortohemi që ju marrim në intervistë, pse flisni, pse jeni aq të rëndësishëm për klasën politike, shpesh herë edhe për vendimarrje kyçe të Shqipërisë. Ju si e përjetoni këtë marrëdhënie te diku të çuditshme që kanë shqiptarët me ambasadorët? Si ju duket? Po është interesant, edhe si që thënë ju, është i çuditshëm sa po kërkohet mendimi të ambasadorëve, apo edhe të huave në përgjithësi. Nuk e di si të them, është diçka veçantë që gjithmonë kërkohet një mendim, një koment, apo është një veçanti në Shqipëri, ka edhe këtë fenomen në vendet e tjerë të Ballkanit, ndoshta edhe është lidhur akoma me historinë të vendit, që ishte detyruar për kaq shumë kohë të jetë izoluar, që kishte interes për mendimin nga jashtë. Mund jetë. Por është një fenomen veçantë. Shumë i veçantë. Në vendet e tjera, diplomatët nuk janë kaq të kërkuar të japin mendimet apo të shprehen vetëm me vetë në publik. Nuk janë në projektorë të shoqërisë apo televizioneve të kthehen edhe në yje. Themi nuk është karakteri i diplomatit të jetë gjithmonë në vëmendjen publike. Megjithatë kam kënaqësinë fakt që gjatë kësaj intervistës do të flasim sidomos përveç se për detyrën që ju mbani tashmë si ambasadori ose SBE-s, se si e shihni ju, si keni parë ju Shqipërinë, si e keni njohur ju Shqipërinë dhe shqiptarët në këto 20 më shumë vite. Në fakt, e përmënda dhe në prezentim që presidenti Nishani ju ka akorduar dhe një medalje, medaljen e mirënjohjes për kontributin në marrëdhëniet mes dy vendeve, Shqipëri dhe Austri. Enkel Demi është editorialist i emisionit dhe ai ka sjell në vëmendje në fakt miqësinë midis dy vendeve dhe atë që pak dihet ndoshta edhe nga vetë qytetarët e Shqipërisë. Një marrëdhënie shumë të ngushtë e lindur këtu e 100 vite më herët. Ndjekim pak komentin e tij dhe do doja ta vazhdonim bashkë. Ne shqiptarët, shpesh pa u thelluar shumë, shfaqim simpati për kombe të largët apo të afërt që mund të kenë shenjuar diçka në historinë tonë. Jemi filo italian, filo amerikan, filo rus, frankofon apo ku e di unë se çfarë. Por nëse ka një shtet që i detyrojmë ekzistencën, ky është Austria. Sot që jemi bërë 100 e ca vjeç, ndoshta e harojmë që Shkodra është ende Shqipëri fal austro-hungarezve, dërsa gjua jonë, zakonet, traditat, folklori, eposi, gjeologjia, lartësia na është bërë e njohur në shekullin e shkuar prej studiuesve austro-hungarez. Për erë modest, gjithmonë zëpakët, vlerët e tyre në kulturën, por dhe në besimin e shqiptarëve në Zot, janë të jetë mëdha. Mysafiri yt në studio, Ilva, i kërkoj dikur Ardian Klosit, të mblidhte do dëshmi për këtë realitet që i kalon caqet e misisë së zakonshme. Profesori nuk mundi ta çoj dot deri në fund punën e tij, por një historian shumë i dalluar shkroi librin Çadra e kuqe. E kam fjalën për Fatos Baxhakun, kolegu ton, i cili së bashku me Jutta Bezenberg dhe ambasadorin na ka lënë një dëshmi të mallështisë së këtij kombi që punoi shumë në këtë vend dhe u ndje pak. Dëshmia merr edhe më tepër vlerë sot Ilva që ti e interviston zotrin drejtën në Shqip.
dhe njëherë morë një tjetër kompliment për Shqipën dhe për angazhimin që keni marë për të mësuar gjuhën. Mbetemi pak të çantra e kuqe? Tek libri i botuar, çfarë thuhet aty? A ka elemente që tregojnë këtë marrëdhënie të veçantë midis shqiptarëve dhe austriakëve? Jam marrëdhënie të veçantë sepse çata e kuqe flitet për pasardhësit apo edhe për familjar që janë të përzierë austriak shqiptar apo shqiptar austriak që janë trashëgimisë të historisë së përbashkë, kishte në vitet 20, vitet 30 të shekullit të kaluar. Erdin më shumic gra austriake, martuar, fejuar më një student shqiptar që ishte në Austri, janë erdin në Shqipëri, shqiptari po kthehen të bashkë me të fejuarën, dhe kanë filluar jetën e vetë këtu në Shqipëri. Shumica të familjeve kanë vuajtur shumë gjatë kohën komunizmit. E munizmit, dhe ne kemi parë, këtë është një histori që është akoma në gjallë, por nuk ndihet, sidomos në Austri, ndihet akoma më pak se në Shqipëri. Dhe këtë histori duhet të dokumentojmë, duhet të mbajmë, sepse është interesant si histori vetë, është edhe për të ja pak nderë këta njerëzve që e kanë jetuar këtë historinë apo e mbajnë gjallë, edhe si dokument historik të marrëdhënieve dy palëshe, është shumë interesant. Ju tha që në Austri nuk dihet shumë kjo marrëdhënie veçantë, po imazhin që kanë për shqiptarët, e dim pak a shumë, cili është? Imazhi austriakëve për Shqipëri në përgjithësi është si imazhi austriakëve për Ballkan, dhe këta është në përgjithësi është pozitiv, sepse shumë njerëz nga Ballkan janë emigruar në Austri, jetojnë atje. Kështu unë shikoj në përgjithësi është më shumë një imazh pozitiv, por duhet themi që në Austri njohurit më shumë janë ndoshta për ish Jugoslavin, nëse për Shqipërin, për shkak të izolimit të vendit. 20 vjetë nga një anë janë shumë, nga anë tjetër nuk janë kaqë shumë, për të marronjat edhe në njohurin të njësë vjashtë. Sidomos për memorien e një kombi. Pa tjetër. Kam një botim që personalisht më pëlqeu shumë, librin me fotografit tuaja, titulluar Shqipëria, dhe ka foto nga prej 90-s, kam përshtime. Kur keni ardhë për herë të parë? Është një përzirë, është një libër që ka dalë në 2002-shit, është një udhëtim nga Vermosh deri në Konispol. Nga skajet e Veriut dhe Qirkut të Shqipërisë. Janë fotografi që unë kam bërë në brenda dekadën të viteve 90-djetë, dhe ka dalë në 2002-shit me dy tekste nga Fatos Kongoli edhe nga Yljeta Liçka. Dhe si që di unë ishte një nga librat e parë për Shqipërinë që ishte në tre gjuhë, në gjermanisht, shqipe dhe në anglisht. Dhe kjo libër është gjendet në Shqipëri, është botuar në Austri gjithashtu? Është botuar në Gjermani, deri tani ka tre botime, duhet një aktualizim, por nuk kam kohë që dhe bërë aktualizimin. Aktualizim është, po pse nuk u thoni fare më në për Shqipëri? Jo, shumë më pak u dëtoj, sepse jam pak, më kam marrë peng në Tiran, me gjithë aktivitetin. Ju kam marrë peng aktivitetin i tanishëm që ju kryeni. Pasioni për fotografin, apo Shqipëria ka ka shumë pejsazhe, ka ka shumë gjëra pikante që ju nxitin më shumë që ta elaboroni? Është kombinim, unë kam pasionin për fotografin, e kam marrë nga qyshi këtë pasion, kombinuar me kuriozitetin që kam, që kisha për vendin, atë imazhet që po ofrohen fotografit. Këta është nga vitin 90 në Korç, është kopshti në Korç, që kanë dalë në rrugë dhe kam fotografuar në vitin 90. Se fëmi të busqeshur, që ju kanë parë juve që fotografoni dhe busqeshti. Po, është. Shumë interesante, ka dhe foto të tjera, dikush i binte klarinetës? Keni fotografuar momente, detaje që janë duke pikante? Po, është Qirokastër, ishte një dasmën e Qirokastër, në vitin 90, po. Interesante, shumë. Do të mbetem pak, sepse si që e dëshmojnë dhe këto foto, si që thoni dhe ju e njihni mirë dhe e keni udhëtuar dhe vizituar Shqipërinë. Në fjalimin që mbajtët kur morët çmimin honoris causa, në Universitetin Polis kam veçuar një fragment që e ka dhe regjia dhe mund t'ja lexojmë bashkë me teleshikuesit. Shqipëria është më gjepse.
asnjëherë e mërzitshme, gjithmonë e ndryshme. Një vend që nuk të lëkur të punosh apo të përmbledhesh të gjitha përshtypjet e ndryshme që sapo ke përjetuar. As ti mendosh e jo më ti tresësh. Përshtypjet që ndryshojnë nga dita në ditë, i ftohtë dhe i nxehtë në të njëjtën kohë, ky vend të bën për vete. Nuk të lë të rrish indiferent. Kam përshtypjen që kaq bukur Shqipërinë asu nuk do ta përshkruaja. Sepse ndonjëherë jam më e mirë aty ku duhet, ndonjëherë jam më e ashpër aty ku s'duhet. Si keni arritur në këtë përfundim për Shqipërinë? Jo, është koha që unë kam jetuar dhe punuar në Shqipëri, janë miq që kam në Shqipëri, unë kam një fat i mirë që unë nuk jetoj vetëm lidhur me punë këtu, po kam edhe themi një jetë krejt privat. Me mitë shqiptarë që kam. Këta janë, themi, janë konkluzionet deri tani, konkluzionet personale që e kam për eksperiencën në Shqipëri. Është gjë e mirë që një vend nuk të lë të përtypës të tresësh impresionet që ke për këtë vend, sepse krijon një ngjarje tjetër. Është gjë e mirë për një vend? Jo, është shpejtësia e të zhvillimeve të vendit. Është Shqipëria në këtë 23-24 vjet pas hapjes ka pas një zhvillim shumë shpejt, shumë kompakt, edhe çdo ditë diçka tjetër. Prandaj është shpejtësia që të disa herë të lot, po është nga ana tjetër është fascinant, është fascinus këtë shpejtësi me të cilin vendi ishte katapultuar në shekullin 21. Dhe këtë është një shpejtësi që shpresoj që dhe jetë më nga dalë shvillimi i vendit, në mënyrë që dhe jetë më qëndrushëm, më durushëm. Por deri tani është shvillimi kolosal përkrahasuar me vendet e tjerët, qëfar detyrim ka pas Shqipëria për shvillimi, qëfar shpejtësi ka ndodhur në këtë vend. Megjithatë, me sa duket, shpejtësia nuk ka shkuar paralelisht edhe me cilësinë edhe me standardet që do kishim dashur, pasi jemi ne vetë kritik, jeni ju kritik ndaj nesh. Është faji i pasur i vetëm 23 vite e demokraci që kemi shumë probleme dhe i kemi bërë gjërat me shpejtësi? Mund i kishim bërë ndryshe, më mirë? Po këta janë pytjet spekulative, nuk e di, shvillimet kanë ndodhur si që kanë ndodhur. Është gjithmonë kuptohet, jo vetëm në Shqipëri, në përgjithësi, është sfidë që të kesh balancën midis shpejtësisë dhe cilësisë. Dhe këta disa herë ndoshta nuk janë shkuar paralelisht, po shvillimi ka ndodhur si që në ka ndodhur, po këta është ndoshta edhe sepse Shqipëria, si që kam thëmë përpara në kuerda në vitin 90, ishte një bot tjetër. Dhe këta bot apo kontinent tjetër kishte nevoj që ku është hapu të përshtate me botën tjetër, dhe këta janë problemet, kuptohet. Mbas këtyre dy dekadave, është përshtatur me botën tjetër? Si e shikoni ju që e keni parë në 90-ën, po jetoni edhe në 2014? Po, shqiptarët në përgjithësi janë shumë të shkathë, shumë të aftë, të unë shikoj tani, nëse po shikojmë shvillimin në Shqipëris, mund të ndajmë do shë për 3 dekada. Dekada dhe vitit 90 ishte më shumë dekada themi e hapjes, e mbijetesës në një realitet krejt tjetër. Dekada e mileniumit ishte dekada e konsolidimit të Shqipëris. Ashtë arritur Shqipëria të konsolidoj vetën e vetë në mënyrë shoqërore, politike, po edhe ekonomike, sidomos, kanë ardhur investitor të fuqishëm, është zhvilluar ekonomia e vendit, dhe tani mund të jemi në dekadën e tretë, që mund të jetë dekada e integrimit. Mund të jetë? Po. Apo duhet jetë? Dëshirojmë të jetë, apo punojmë të gjithë që është. Jemi në rrugën e mbarë, mendoni? Për dekadën e integrimit, apo? Po, jemi në rrugën e mbarë me sfidat. Me sfidat që na presin. Për parë se dalim tek e ardhmja, në fakt, do duhet ndaleshim edhe pak, sot 20 shkurt dita e një proteste të thirur nga opozita, në parlament ka pasur gjithashtu debatet të nxehta, midis majorancës, le themi të re, të këtyre 6 muajve të fundit dhe opozitës, për një ngjarje
që në fakt shqiptarët i dhanë një përgjigje të tyre në 20 shkurt të 91 të rrëzimit të monumentit të Enver Hoxhës. A mendoni se Shqipëria e ka bërë gjykimin për të shkuarën e saj, ashtu siç duhet në këto 23 vjet? Si që kam thënë, ishte katapultim në shekullin 21. Shqipëria kishte nevojë të kërkon edhe identitet, apo dhe gjenë identitetin e re, të këta është vështirë, duhet ko për të qeto stabilizim, por vetë mund të përsëritëm të shvillimi deri tanishëm ishte kolosal, por me gjithë problemet tektonike që ka akoma. Shpejtësia e shvillimit të shoqërisë, të politikës, të ekonomisë, nuk përshtatet me traditat, apo me ndryshim të traditave, të sakonave, të mendimeve. Këte janë dy nivellet që ndoshta nuk kanë shkuar me të njëjtën shpejtësi, me të njëjtën cilësi. Ajo që i quajtët ndryshim kolosal, sigurisht e pranojmë të gjithë dhe ne, në fakt, ambasadori i Gjermanisë në Tiranë, zoti Hoffmann, disa ditë më herët, e konsideroi dhe si një rritje kaotike të Shqipërisë. Pra, kemi pasur si urshritje, po ka qenë dhe kaotike, ashtu si ka qenë edhe kolosale. A i kemi mundësi tani që të shohim të azidhim të kaosin, si me ndoni? Po kaosin... E kam fjallë më tepër në kuptimin e sjelljes demokratike. Po kaosin gjithmon ka edhe një element kreativ, gjithmon. Nga kaos del diqka tjetër. Po është ko që të stabilizohet vendi, pra ndaj them dekada e integrimi, dhe integrim, thot edhe, stabilizim, një vizion, ku të shkojnë Shqipëria, dhe ka nevojë ndoshta edhe për më pak emocione. Shqipëria është një vend më plot emocione, që është bukur për njerëz që vinë nga vendet që nuk janë kaq të emocionuar, je befasuar, pa ndoshta duhet të ulemi pak çakrat edhe emocionet. Emocionet edhe politikanët, politika mes tyre? Po në përgjithësi, shqiptarë janë shumë emocionuar që kuptohet edhe në politikë, pa tjetër. Dhe ata që e pësojnë nga këto emocione dhe nga këto zhvillimet vrullshme edhe emocionale, janë institucionet e këti vëndi? Po, emocioni është, mund të themi është karakteri një popullit, qëto popull ka një emocion, apo qëto kultur ka një level e emocionit. Të emocion janë diqka të nevojshëm, janë të bukur, por duhet të kesh edhe atje një level, një barazi. Emocion dhe pjekuri, mirë do ishte të shkonin bashkë në disa raste. Mi qenë se jemi tek pjekuria, si shikoni, si do t'i analizonit institucionet e shtetit shqiptarë të ngritur në këto 23 vite? Ti është emocional, apo kemi pasur edhe arritjen kuptimin e respektimit pavarësisë institucioneve, të ndërtimit të një demokracie të qëndrushme, funksionale, se deri më sot kam përshtypjen këtë funksionimin e plot nuk e kemi parë ende, të mirë. Jo, po shvillimi institucioneve, apo që shkon bashkë me shvillimin e vendit, me rritjen e pranimit të demokracisë, apo të idejës, të konceptit të demokracisë, përndaj edhe institucionet, nuk mund të kryesh institucionet, themi, që funksionojnë 100% në mënyrë demokratike nga një ditë dhe i ditën tjetër. Është për një vend që nuk ka pas traditën demokratike, është vështirë që të ndërtosh në mënyrë të stabil të të rrushëm institucionet. Duhet, pa tjetër, është një sfidë për qëto ditë, sepse pa institucionet profesionalet dhe pavarur, dhe jetë vështirë për të shvilluar një vend, një demokraci, një tradit dhe demokracisë. Pra, ju që në keni mirë kuptues në daj defekteve, problemeve tona, se ne vetë si qytetarë të këti vëndi jemi pak kritik me, sidomos me klasën politike, edhe me shoqërinë që ndoshta s'ka bërë presionin e duhur që ne tishtim më të zhvilluar të pak të mpaj sa vëndet e tjera të Balkanit. Nuk po krasojmë me vëndet ku aspirojmë të hymë në bashkimin e Europian. Ju në mirë kuptoni që jemi këtu ku jemi sot? Po në mendojt, ku të kesh kritik për vetën e vetë, gjithmon është mirë. Autokritika është mirë. Nese po qytetar shqiptar thuen, ne nuk jemi kënaqër akoma me këte nivel që
kemi arritur deri tani, shumë mirë, sepse këta është progres, këta është çvillim me autokritikë. Po nuk flas për autokritikën në mënyrë të diktaturës, sepse na dje kishte autokritik, themi të udhëruar, jo, për autokritik konstruktive, ashtu bëhet. Ok, ju duket e shëndetshme demokracia që kemi aktualisht në Shqipëri? Është pyetje vështirë, të shëndetshme. Është demokracia në zhvillim, çdo ditë më shëndetshëm. Çdo ditë e më shëndetshëm. Në mesin e viteve 90 kam gjetur një deklaratë tuaj kur thonit se doza e duhur e institucioneve demokratike dhe nxitja e ekonomisë së tregut do ta ndryshonin shumë shpejt botën e vogël shqiptare. Të gjithë e patëm gabim. Ku kanë gabuar ndërkombëtarët, zotë ambasador? Dhe po ndoshta edhe komuniteti i donatorëve, i atyre që e kanë asistuar Shqipërinë. Mos ndoshta nuk kanë arritur ta kuptojnë temperamentin, emocionet e shqiptarëve dhe kemi folur vetëm për ligje, marrëdhënie strikte që pasaj ne nuk kemi ditur, jo vetëm ti respektojmë, por vetëm i kemi shkruar në letra dhe më pas nuk i kemi zbatuar. Ku kanë gabuar? Po, vështirë se nuk ishte themi një nuk kanë gabuar në mënyrë aktive apo është edhe komuniteti ndërkombëtar, edhe Shqipëria e kanë mësuar gjatë kohës e tranzicionit, apo të kohës e zhvillimit. Dhe askush e ka ditur në cilin mënyrë apo sa shpejt po zhvillohet një vend si Shqipëria që ka dalë nga një kohë apo një diktaturë ka që fort, ka që të mërshëm. Kështu e kemi nga bua, sepse kemi ndoshta dhe gjithë ishin te për naif. Ashtu quajtur në komunitetin ndërkombëtar, sepse kam tani duhen institucion demokratike, ekonomia tregut, edhe kemi kryer. Po këtë duhet shumë kohë që të mironjat institucioni demokratik, themi shpirti demokratik, edhe që ekonomia e tregut është nuk vjen nga një ditë deri dita tjetër. Dhe ndoshta të gjithë kemi gabuar që nuk kemi kuptuar që duhet shumë kohë për këtë. Nga ana tjetër unë kuptoj shumë mirë një popull si që është populli shqiptar, që secili jeton vetëm një herë. Dhe unë duhet të jetoj mirë tani, prandaj nuk kam dhurim që ku më thonë po fëmijët apo fëmijët e fëmijëve do jetojnë mirë. Unë duhet të jetoj mirë tani. Prandaj nuk ishte këtë ndurim. Themi nga ana ndërkombëtarëve ishte ndoshta një vlerësim që nuk ishte korrekt sepse kam menduar shpejt bëhet, edhe nga ana e shqiptarëve durimi që nuk kishte sepse duhet të jetoj sot. Megjithatë ky zhvillim emocional, pak kaotik, na ka sjell dhe kosto, kosto njerëzore, kosto financiare, kosto të humbjes së kohës. A duhet kishin qenë partnerët e ndërkombëtar ndoshta pak më të ashpër dhe më direkt me qytetarët dhe me klasën politike, sepse disa nga gabimet jam e bindur jo ne si qytetarë të këtij vendi, por dhe ju e dini shumë mirë, kanë qenë të evitueshme. Këtë është një pyetje vështirë apo një pyetje mirë, po unë mendoj në fundit komunitetin ndërkombëtar ka asistuar apo në kanë ndihmuar shqiptarët apo shtetin shqiptar për zhvillimin. Po në fundit këtë është përgjegjësi të shqiptarëve që sovraniteti të shqiptarëve që zhvillojnë veten vet. Me një asistencë nga jashtë, po. Por motori apo përgjegjësin e ka Shqipëri. Ju jeni një popull, një shtet i suveren. Prandaj përgjegjësinë keni juve, me asistencë nga jashtë. Vetëm se shqiptarët i kanë dhënë shpesh herë ndërkombëtarëve, ambasadorëve në këtë vend, gati rolin e guvernatorit në disa momente kyçe, jetike të vendimarrjes, pasi zhgënjimi me aktorët vendas i ka bërë që të besojnë e të shpresojnë tek të huaj, dhe ndoshta t'u japin edhe më shumë pushtet nga që takon dhe që duhet kënë, fakt. Po, po. Në vërtet. Po, është këtë pyetje që sidomos në vitet 90, apo etë në 2000, një se kam përdo, ku të regulohet Shqipëria, apo kush në regulon Shqipërin? Do në kam të gjithmonë, durim dhe juve regulon Shqipërin, jo të huit. Ne po japim mbështetje, por është detyra e shqiptarë dhe regulojnë vendin e vetë, pa tjetë, sepse ne jemi partnerë.
të partner thot që ne flasim në të njëjtën nivel syve. E drejtë. Ndaj është edhe përgjësia. Përgjësia është e jona, ju na asistoni, por në fund... Pa tjetër, më gjithë vullnetin e logaritë do t'i kemi me veten tonë. Po, pa tjetër. Kështu që me këtë urtësi që duroni, por veproni se në fund fundit fatet tuaj e keni vetë në dorë të ambasadorit Roning, do shkojmë në pak sekonda publicitet dhe rikthehemi për pjesën e dytë të intervistës. Jemi rikthyer për të vazhduar bisedën me ambasadorin e OSBE-s në Shqipëri, Florian Roning. Si është të drejtosh zyrën e OSBE-s, mbasi keni qenë diplomat për disa vite, keni punuar në Shqipëri, të flisni dhe gjuhën shqipe madje. Si eksperiencë, si është? Unë kam qenë në vitin 97, pranishëm ku ishte hapur prezenca OSBE-s në Shqipëri, dhe jam kthyer tani pas 16 vjeç në kryen të kësaj institucioni, po shkret një institucion tjetër. Është një institucion shumë profesional dhe unë isha befasuar pozitivisht për cilësin të njësve shqiptarë edhe ndërkomtarë që punojnë në këte institucion. Prandaj për mua është një sfidë re në Shqipëri dhe drejtoj këte institucion, që është edhe një institucion të Shqipëri, sepse Shqipëria është shtetë pjesëmarës të OSBE-a, prandaj ne nuk jemi një institucion që vjen nga jashtë, ne edhe jemi një institucion kryer nga vullneti i Shqipërisë. A ka ndryshuar fokusi i aktiviteteve i veprimtarisë ose OSBE-s me ardhjen tuaj apo pak a shumë të njëjtat çështje pa adresone? Jo, nuk ka ndryshuar sepse ne po veprojmë mbi një mandat që kemi, është mandati i 97-s, mandati i 2003-shit, është një mandat të caktuar, pak a shumë në përgjithësi është asistencë në demokratizimin e vendit. Këtë është mandati ku punojmë. Prandaj, ardhja ime në krye të kësaj institucioni nuk thotë që kanë ndryshuar çështjet në asnjë mënyrë. Kuptohet se secili kryetar apo shef institucioni ka stilin e vet. Këtë është stil personal që ka, por nga mandati, nga qëllimi, nga puna nuk kanë ndryshuar. Është vërtet se cili ka dhe karakterin e vetë, dikush është më mediatik, dikush më pak, por duket se ju e keni pasur si një zgjedhje tuaj personale që të flasë puna e OSBE-s dhe jo ju, dhe ka qenë vështirë t'ju bindja edhe që të vinit në këtë intervistë për hirtë së vërtetës. Me gjitha të besoj se jeni ndjeni, se shpesh herë raportet që përfundon dhe që elaboron zyra juaj, kanë qenë të kritikuara nga njëra palë e politikës si nuk ka qenë e knaqur me vërejtjet që ju mund të bëni, edhe shpesher dhe zyra e OSBE-s ka qenë e sulmuar, sidomos kur ka procese zgjedhore apo raportet vjetore. I mirë kuptoni ata që e kritikojnë OSBE-n? Po kuptoni, sepse ne jemi paka shumë edhe një institucion politik, të kuj është një institucion politik, nuk mund të shmangë shfarë kritika. Ashtu është, por unë shikoj edhe kritikat si një element konstruktiv. Kuptohet, ju keni përmendur raportin vjetor, qëto vjetë prezenca duhet të shkruaj një raport për punën që ka kryer, edhe një vlerësim, një analizë të situatës në Shqipëri. Po më shumë është për punën që ka kryer në këtë vend. Në fushat që ka asistuar dhe ka qenë prezente. Kuptohet, këtë është një veprimtari vështirë për ne, sepse nga një anë ne po bashkë punojmë me institucionet shqiptare, qeveria, parlament, opozita, shoqëria civile, nga anë tjetër duhet të japim një vlerësim, dhe vlerësimi duhet të jetë sinqert. Kështu unë mendoj, prezenca OSBE-s në Shqipëri është një partner. Ne jemi part and partner të Shqipërisë. Prandaj, nga një anë dhe jemi sinqert të themi çfarë mendojmë, edhe të kritikojmë ku duhet, nga anë tjetër varet edhe nga mënyra si po shprehet kritika apo shprehen mendimet, dhe këtë mund të jetë shumë diplomatik apo mund të jetë shumë ashpër. Dhe ne po shikojmë diçka në mes, sepse të jemi shumë ashpër nuk ka nevoj, të jemi te për diplomatik. Prap nuk ka nevoj? Nuk ka nevoj. Kështu është një nëndërmarje me sfit që të analizohet në mënyrë sinqert, por të respektohet edhe vendi.
si që duhet. Dhe një njohësi mirë si qeni ju i vëndit dhe i temperamentit, kam përshtypjen që do t'i vërë në kontekst më të pranushëm nga shqiptarët raportet, por këtë do t'a shohim kur dali raporti i radhës. Dje keni drekuar me ministren Kodheli, si pas raportimeve në media, dhe lidhet me reformën që do të bëjë ushtria, apo me angazhimin që ju keni pasur edhe në projektin e bërë publik në, për që aktivizimin armëve kimike, shkatrimin e disa elementve? Po, ishte mbledje punë, veçanërisht për këtë projekt të përbashkët midis Ministrisë Mbrojtjes dhe OSB-s, është çmilitarizimi i Shqipërisë. OSB-a ka tani fokusin bi kimikatet që janë akoma në Shqipëri. Në një projekt të sukseshëm kemi paketuar 100 ton kimikateve të rrezikshme, shumica nga ushtria, që janë tani në qafmonë, edhe tani përpiqemi bashkë me ministrin që po qojmë jashtë Shqipërisë edhe të shkatërojmë këta kimikate. Pra kimikat ndodhen aktualisht në Shqipëri? Ndodhen në Shqipëri, të po presim që të gjejmë fondet për të quar jashtë, apo për të shkatërojmë edhe në Shqipëri, nuk e di, këtë duhet të shikojmë. Jeni duke po, studiuar këtë po, mundësi? Po, për të, për të eliminuar këta kimikat. Këto që janë element të armëve kimike? Ishin element të armëve, sepse armë kimike nuk kam në Shqipëri. Më duke ishte në vitin 2007, që ishte deklarua Shqipëria vend pa armë kimike, por këta janë, nuk jam ekspert, por këta janë pjesa të rrisht, apo pjesë të armëve, por nuk janë vetë armë kimike. Por prap janë, ka një rrezikshmëri që duhet të eliminojmë këta kimikë. Në nëntor, në fund të 2013-ës, në fakt shqiptarët jetuan disa ditë paniku për shkak të një propozimi për të ardhur disa element të tjerë, jo nga këto që kishim të trashëguara nga komunizmi, por që mund të vinin nga Siria pas një propozimi amerikan për të shkatruar në Shqipëri. Një panik që përfundoi me një jo nga ky propozim që u bë vendit tonë. Si vlersoni atë reagim të qytetarëve shqiptar kundër një ide të tillë, sidomos nisur dhe nga fakti që armët kimike kanë qenë në Shqipëri për gjithë këto vite, janë ende aty në qafmoll, në fakt, a u sollëm në mënyrë të pjekur ne ndaj një propozimi që na erdhi? Po këtë është një vendim krejt i brendshëm, apo një vendim që duhet të merë të Shqipëria. E ka ndodhur si që ka ndodhur, kishte, themi, një levizje demokratike, levizje popullore që ishte kundër, kishin ca argumentat që ishin pro edhe kundër, në fund fundit më duket qeveria ka vendosur si pas situatës, si që ishte, ka vendosur, nuk shto... Kështu që respektojmë vendimin e qeverisë. Po, jo, kisham tepër tek qytetarët që nuk e di, a janë po aq të shqetësuar për këto armë kimike, për këto element që ndodhen nëpër Shqipëri ende dhe ndoshta edhe mund të jenë jashtë kontrolli, se këto të paktën janë në projektin tuaj, nuk di për ca të tjera, por me siguri Ministria e Mbrojtjes mund të ketë më shumë informacion. Është një ndryshim këtë nga Siria ishin armë kimike, ndërsa çfarë është paketuar tani? Janë mbetje të elementëve. Nuk janë armë kimike. Dhe do të shkojnë për t'u zgjesuar diku tjetër ose këtu është ende për t'u vendosur? Është endë për të vendosur, sepse janë kostot që duhet të shikojmë, po edhe mundësit. Qa mund të shkatruat më njëherë në vënd të bëtë, sepse është mënyra më sigurët, më lehtë, sepse nuk ka nevoj për transport, sepse edhe qëtohet së transport ka kostot tjera. Kostot, po edhe rizikon e vetë. Të duhet të bëjmë akoma një studim si do të veprojmë. Ka një tjetër reformë që e ka çuar politikën sërish në kufit e saj të mos komunikimit, të prishjes së konsensusit, të dialogut dhe kanë fjalën për reformën territoriale. Në gjykimin tuaj është e rëndësishme dhe sa mund të ndikojë në procesin e ardhshëm të zgjedhjeve lokale në 2015? Po flitet për shumë kohë për një reformë territoriale, edhe më duket është mjaft i arsyeshëm që të bëhet këtë reformë. Është edhe nga ana e OSB-s, mandati i prezencës është asistenca në reformë territoriale dhe kuptohet reforma e prek të gjithë njerëzve. Prandaj duhet të jetë sa i gjithë përfshirshëm sa ka mundësi. Po prapë edhe atje është pyetja cilësia shpeci. Edhe pjesë marja të gjithë aktorëve, faktorëve edhe sidomos të banorëve të zonave, të rrethëve,
ku bën këta reforma. Do ta ndikonte ose do ta dëmtonte nëse reforma bëhet pa konsensusin, pa përfshirjen e opozitës në të? Gjithashtu? Po kuptohet është këtë është pyetja e vazhdueshme në Shqipëri, është konsensusi dhe ky vend ka nevojë për konsensus të paktën për reformat themelore të vendit, sepse pa një konsensus nuk zhvillohet këtë vend, nuk mund të bësh zhvillime të njëanshëm. Këta janë projektet kombëtare, prandaj duhet të gjithë duhet të marrin pjesë në një projekt kombëtar. Ju i keni dëgjuar pretendimet e opozitës pse nuk merr pjesë në këtë reformë, që në fakt nuk kanë lidhje direkt me reformën, por lidhen me klimën politike. Mendoni se do të zbuthen gjërat deri vitin e ardhshëm, do të kemi sërish një tjetër proces zgjedhor, zgjedhje lokale? Po, unë shpresoj gjithmonë për zbutjen dhe gjakave. Ju mund të shpresoni, po kontribuoni ndërkohë që të ndodhë kjo? Po, ne kemi brenda mandatit, ne po japim kontribut, por mund të jetë një kontribut që është i dukshëm në publik, por mund të jetë edhe një kontribut. Jo, në fakt unë për ato po ju pyesja, për ato underground, për ato kontributin tjetër. Po, do të bëjmë. Që do të bëhet që të arrihet. Dakor. Çështjet e tjera ku zyra juaj aktualisht është e fokusuar, barazia gjinore apo diskriminimi, të cilat edhe ju i keni për zemër si Po, kemi është vështirë cilin e kam më shumë për zemër. Ne kemi 4 departamente, që po zbatojnë gjithë qëlimet të mandatit. Kemi folur për një nga këta projekte që janë më të dukshëm si që është paketimi i kimikateve. Ne kemi projektet apo veprim të ri që janë të dukshëm, kimikatet apo edhe për shëmbull mbledjet për rreth midis rinis të politikanëve, çështjet të ndryshëm, reforma policore, po ne kemi edhe veprim të rrim që nuk janë kaq të dukshëm, për shembull, komentet për ligjet, hartim ligj, ose bea jep mendimi dytë, jep një koment, që janë çështjet që kërkojnë shumë punë, që kërkojnë specialistët, po nuk janë të dukshëm në jetën e përditshme, po janë të rëndësishme, sepse cilësia të ligjeve është i domosdoshëm për reformën ligjore, për funksionimin të shtetit. Është shumë e rëndësishme sigurisht, po të gjitha reformat që kemi bërë na kanë krijuar më pas probleme në zbatimin e tyre dhe veçanërisht për shembull në sistemin e drejtësisë. Po flitet sërish se ka nevojë për reformë, ka nevojë për të ulur ato perceptime galopante për korrupsionin në këtë sistem. Çfarë mendoni se duhet bërë dhe që nuk është bërë mirë deri tani? Është një proces që zgjatet, si që kemi folur për para, demokratizimi i vendit ka nevoj për ko. Por, cilat janë mënyrë, është spatim ligji, respektim për ligjë, spatim ligji, janë institucionet të pavarur, por është edhe në fundit vartë edhe nga vullneti politikë. Institucionet të përvarur të profesionalizuar, po edhe në fundit varet nga vullneti politik. Vullneti politik edhe është lidur me konsensus për çështjet themelore. Shqiptarët e kanë dëgjuar shpesh vullnetin politik edhe dinë që nuk është një ligj që e shkruan diku edhe mund ta zbatojnë. Si t'ia bëjmë kur ky vullnet njëra palë thotë unë e kam, pala tjetër thotë unë e kam, të gjithë e kanë, por në fund nuk ekziston? Mësohet kjo, na e mësoni dot, na e frymzoni dot se si ta zbatojmë të vullnetin politik? Po këtë është sfidë të përgjësinë që keni. Është sfidë të përgjësia, themi, autentike për Shqiptar. Ne po asistojmë, por kush në fund merret vesh apo nuk merret vesh me njërin tjetër, këta... E keni menduar në njëherë pse votojnë shqiptarët politikanë që mungon vullneti politik për zbatuar reforma kaq të rëndësishme? Kanë përgjegjësi dhe qytetarët për zgjedhjet që kanë bërë në zgjedhje? Nëse më lejoni, unë nuk po përgjigj për këtë pyetje. Ja, këtu na e bëni më të vështirë në detyrën, se bëjmë pyetje pothuajse retorike, pastaj që nuk ka nevojë për përgjigje. Tek drejtësia është e angazhuar ose BE-ja për reformën që thuhet se do të ndërmerret apo për ndryshimin e kushtetutës? Po, është një nga fushat tradicionale të punës ose besë këtu në Shqipëri, si që kam thënë për pare, është asistencë për hartimin e ligjeve, që ligjet të janë sa më cilësor që ka mundësi.
janë edhe projektet konkrete, për shembull me qykatën e Krujës, kemi një program që spatojnë rekomandimet të OSB-s që kanë që ngrumbulluar qatë një proces vëshkimit disa vite të proceseve të qykatëve. Dhe qëfar ka dalë nga këj vëshgimi? Nga këj vëshgim kanë dalë disa rekomandime, të këta rekomandime që po spatojnë tani me një projekt me qykatën në Krujës, të shpesojmë që pastaj edhe me tutje me projektit tjetë. Po, janë fushat të shumë të në fushën e drejtësisë, ne po japim asistencë edhe për kuvendin e Shqipërisë, për komitetet të kuvendit, për këshillin e lartë të drejtësisë, jemi pranishëm kudo, po këta janë punët vështirë të thuash këta që kam një veprim të rritë të këta është rezultat. Është vështirë që tjetë i dukshëm. Ka është një proces që ne po shoqërojmë. E kuptoj. Po marrëdhëniet me ata që drejtojnë Shqipërinë me politikanët, si i keni? Se shpeshherë ambasadorët, ju e dini besoj, s'ka nevojë t'ja u them. Sa vjen një ambasador, thuhet, a, ky është me këta, ky është me ata, është i atyre, edhe ne gazetarëve, ashtu na ndajnë. E kanë të vështirë mos na vënë në një ushtri, është e pamundur të mos jesh me asnjërin, po nuk e di, ju vetë si e keni kaluar këtë. Themi këtë është sfidë për diplomatin, sidomos një diplomat që është tani në një kryet e një institucion, që asiston gjithë vëndin, jo vetëm qeverin, jo vetëm opozitin, po dhe gjithë. Këtë është edhe një sfitë përdiqëm për mua, po mund sem, ka përshtypje që kam unë, kam marrëdhënie shumë të mirë me politikan të dy kampëve në Shqipëri. Me shumë të mirë, e kam fjallën që ka dhe vullnet bashkëpunimi, me sugjerimet që jepni ju përveç atyre personat. Dhe tani keni dëgjuar në një gjithë që mendojnë ata për ju? Që jeni i këtyre, jeni i atyre, apo? Jo, nuk kam dëgjuar, asë kërkoj aktiv, në mënyrë aktive që dhe dëgjoj. Në fjalimin tuaj, në ditën e drejtave të njeriut në 10 dhjetor 2013, në aktivitetin që po ndjekim edhe në ekran, në fakt, ju përmendët një proverb, nëse do të ikësh shpejt, ik vetëm, por nëse do të ikësh lartë, ikim së bashku. Le të ikim largë, ishte thirrja juaj. Qëfar do thotë kjo tamam? Si ta kuptojnë qytetarët? Të ikim së bashku, thot të ikim kra për kra. Është kra për kra institucionet ndërkomtar me institucionet shqiptar, po janë edhe shqiptar kra për kra me njërin tjetër. Duhet për një vend si që është Shqipëria, ku punojmë akoma për një stabilizim që meronjat, duhet të ketë këta kra për kra. Pa ka vullnet për ti kur kra për kra me ju? Dhe rekomandimet të uaja? Po, ka vullnet. Gjithmonë sfida janë më pak tek vullnetin e se tek zbatimi. Shqipëria është përpara një sfide të rëndësishme në qershor, statusi kandidat për në antar i bashkimit e Europian. Ne patëm një refuzim të radhës në dhjetor, si pas analizës që keni ju të situatës, me ndoni se do tjetë një përgjegje pozitive nga bashkimi Europian? Vështirë të thuash, edhe këtu unë tani jam në krye të OSB-s në Shqipëri të bashkimit të Europian. Ju jeni një nga ato institucione që në fakt e keni nxisni gjithë përfshirjen institucioneve, opozita, majoranca, pushteti lokal, pushteti qëndror, dhe sigurisht të gjitha këto janë në emër të progresit e tetës përparat mirës përbashkët. E shikoni që 2014 do tjetë një vit që do të ketë të gjithë përfshirje? Apo shikoni probleme në mënyrën e komunikimit dhe ndarjeve që kanë politikanët? Shpresoj të jetë. Mundësi të ka, jemi akoma në filim të kësaj vitit, i rëndësishëm është, i nevojshëm është, pa tjetë. Por është vështirë të para shikosh gjërat në Shqipëri, sepse ju vetë për parë qëto mëngjes është tjetër këtu, është ndryshëm këtu. Do të kishte pasojat e rënda për vëndin nëse nuk ndodhë kjo harmonizimit gjitha energjive dhe që funksionojnë bashkëpunimi, majorancë, opozitë, pushtet vendorë, pushtet ekzekutivë? Shpresoj që jo, po akoma është herët që të themi, po do të punojmë që nuk do ketë pasojat të rënda, pa tjeta. Ju vetë nuk keni ndonjë skenar nga to që e mbani në tavolinë? Jo, nuk keni. Gjithashtu keni thënë se Shqipëria është vëndi që nuk të lë të biesh në plogështi.
E nesër mi është një ditë e re, si që thatë, dhe ti as e di dhe as mund të marrësh dot me mend se si do tjetë. Vërtet nuk e dini se si do tjetë e nesër mi e këti vëndi? Jo, për këta është më shumë, jam referuar tek shpejtësia të zhvillimeve, atë është tamam sot deri nesër, është një kohë gjatë në Shqipëri, por ku flasim për afat të gjatë të zhvillimit të vendit, është qartë, është demokratizimi, është zhvillimi ekonomik, është stabilizimi, edhe në fund-fundit të jetë integrim në Bashkimin Evropian. Nëse nuk do t'ishit në ekran tani, në televizion dhe nuk do t'ishit në një intervistë. Po jam. Po e di që jeni. Çfarë do t'i thoni një qytetari shqiptar që po ju ndjek tani? Çfarë këshille për mënyrën se si t'i kërkoj ai gjërat për zhvillimin e vendit? Çfarë duhet bëj që nuk e ka bërë deri tani? Po, unë preferoj të mos të jep këshillat, por nga ana tjetër është këta, çfarë do themin të gjithë, është dhurim të sinqeritetit. Dhurim sinqeritet për çfarë konsideron zhvillimin. Zhvillimin, interesante, sepse prisja që të bënit një thirrje shqiptarve, të përvishën punës, të punojnë pak më shumë, se presin që Shqipërinë ta bëni ju ndoshta. Po mirë, sinqeritet është edhe të punoj unë, të jap kontributin e mi në mënyrë sa më mirë që ka mundësi. Edhe i përfshirë edhe punat që... Sigurisht, e puna më ka përfunduar koha, po e kam një pyetje. Kur ktheheni në vendin tuaj, apo jeni me miq të huaj, dhe ju pyesin për shkak të kësaj njohje që keni të Shqipërisë, që prej 1990-s, ore, si janë ata shqiptarët? Çfarë ju thoni? Populli shumë mikpritës. Kjo është fjalia e parë që vjen, popull mikpritës. Me kaq e lini apo vazhdoni pse? Me epitete të tjera dalluese. Jo, vazhdoni, po. Ku në një fjalë populli shumë popull mikpritës dhe si mbaron? Mikpritës. Për shkrimi? Populli shumë mikpritës të nesër po kthehem. Dhe nesër po kthehem prapa atje. Ju falenderoj shumë që ishit sonte në ndonjë. Faleminderit juve. Faleminderit dhe për vëmendjen e nderuar të shikues, tu kemi përfunduar, bashkë takojmë javën e ardhshme, natën e mirë.